Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë në botë, Telkom Fiber Internet. Kujni shok, Kosova Gaming TV, unë jëmë Shuki, jena të lujtë Last of Us, kështë të thonë edhe Uncharted, kuku. Jena të lujtë GTA 5 First Person, qëtu me Franklinin po vazhdoj misionet që ka kemi mi kry. Na ka nërë do pikpytje treja edhe Franklinin na ka thirë te i të shpia vetë më orë, se kina një punë për to me kry në shpit vetë. Ju, mos sarojmë e u për fillin video në like, që këto të jatë ju në tranu. Ka dole. Hello, it's me. Ok, zdu me dit, shka edhe të bo. Shka o të ndodhë këtu. Frank, të shka edhe të bo ti këtu. Ok, kjo shpi e me. Ok. Shim, ja, et, largohu pik tujt. Uf, që këto dyt. Gangsta shit, nigga. Që kusht konta ku mpru. Që këti tjetrit që ka dhën dorën. Ok, tha so kjo respekt jo për gjithkon, jo vetëm për njonin. Hajt, hec. Hec. Hec krye lojen. Hec te mos tanin. Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. Oh, you been doing your time looking at sweet boy balls? Oh. Yeah, it's good to have confirmation. This funny fuck. Why you keep hanging around this clown, L? Shake this fool, man. We from the same set, stretch. Apsej, si komuna to teshat e mi? I've been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up? Hey, hey. Yo, motherfucker, I know little niggas like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga, I swear, man. You ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect. Okay. Erdha, po vazhdojnë këta se që video në kalonja një si una më më qitë gjak. E ta shapet, po kesh me pastru, mirë është. Okay, këta dytë ju e lënu. Ky e lënu pik ty mve dyve. Part of the nigga charm, man. F, come on, man. Let's just bust a move, man. You gonna drive or what, Phil? Drive where? Pick up this heat, nigga. Erdha, më falni pak premje potëm, po qështu pona duhet, okej? Business, hajde, ec, kina pun me to me punu diçka. Okej, pona e ploja me vozit kjeri. Edhe, më starojmë qëta shukon, sot u kom përvjetori i gëtos, 14 prill. Ku ka dollë para 5 vite në kompjuter. Uhu, na mas 5 vite po e luj na me first person. Ka dollë, po më dollësh për para, brit ti thaj. Ok, kina një biznis për që të budollin me kry. Qërë ma kjeni shka e kom një. Qëtëso një. Ha, po blej në armë në i sen. Okay. As soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie. Okay. Po shkojna me blej orë mrena. Okay, welcome to the armor shop. Armorer to the stars. Hey, what's up, man? Shop. Range is in the back and all our weapons are customized. Ti na tu bë për mision tash. Okay. Quit all that. Bleni stat muni, shka muni, ja. Okay. Më s'pojnë një shumë. Okej, mërë një shotgun me kësi, me flashlight. Që kjo? Që kjo? Okej, muj me aqit edhe këto më s'puni. E dhe tjetër kujo se së mduhet. Ush e full, ush ku këtë pare. Muj me bledhe një kësi, një push kështë shpet. Okej. Flashlight, skop s'na duhet, po jo s'na duhet skop, na duhet kjo mos me një supresor. Qështut, mos me një kërkush edhe gati jemi. Ta është duhet me shku dhejme një vend.
Pra se qëtë mirë shqe. Ta është me shku dhe taj e pika. Dhe sa mreja atje, le e mrona une. Oh, e ku me këfis komi këtë ku më haru. Ok, 2 km e dishka. Kur mreja atje, le e mrona. U këputën të po këta mua bet mrena ku shka ka me boja. Ku si shpi me ble. Më kanë shëru. Hani dhe u kry, ha. Hani dhe. Bullshit, man. Jena tu hit ashtë këtu këte dilerat kryesor. Që po bojmë problem. Ok. Që ki gjithë tha këtë venin. Në thusin në i plum. Në qojnë. Ok. Inëm të tret. Ku jeni e? Shkreni të boj e? Që qëto, do të me taku, pi që ti gina me blekina me shqit malë po mbëgë, një shka po. Okej, a është kejtë mirë? E ki betë me keni kidnapu qëto, ha? Kjo, di niga. Ta shma fuzi copyright, se e kom përdor fjallin, shka zë me përdor. U kapën. Opa, ti ku shko ka qëtu? Auto arë në e kusha? Uf. Plot vetë ato arë. Ec. Kone kipir. Uf. Ja futi plume. Na lëq pe qëtu. Shufor qështu ta. Nice. Shpëjbys qështu ka. Ka një ha. Aha, me drit. Okej. Para to e qitëm flashbackin. Okej, ka dole që co. Uf. Shumë fort që shtut me lujta. Edhe 4K plus, uf, shka po të knaq. Shpirtin po të knaq. Ka dole. U qitë këtë shërlusën supresorin. Këtole, që coni? Kale ako? Uf. Ako mo? Që coni more? Ndroj plumat. Mos mu sila ne këni. Ku besu prasar shka po i bona. U lube. U kputa tu i eliminua. Alja këto se myti ja, unë e thash të lamari mo se myti. Uuu, kolla! U shka energjia krejt! Deka! U shka energjia krejt pali dhe u kolla! Dhe dhe s'kom pa cirë plus! Isholla sot shumë mision fajlet! Ku me kojt! Nice! Okej! Po argjitën pluma që fejt, 6 për pluma vetëm ko ka uzi buzja. Ka dole, që coni. Hec. Ike. Që ku një shotgun me vama put shkova. Sus që coni. Hec se policia o krena. Që co u shuki ku ka gjithë që ta është dhe gjusa me tro. Hec që krena ku ka o medal. Oh my god. Policia. Policia.
Shui se eliminova. Hec shpejt, hec shpejt, hec, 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 hec. A me hi kuna ju. Hec. Prejt unë i dyti ti rej aty, trus bëthën për mas. Hec ma shpejt shoki, miku i dashur, hec miku im. Random jëm të gjujt në ashta. E roki që ato që për vozit helikopteri, një shkoj karierë. Si ti shkreti, ka dole, ka dole. Hyp, hyp, që tu shpejt. Shumë ndryshe ku kalohen me lytë first person, ha? Ha? Hypni! Ta shbat që e krym punën. Hez dhe mo. Polit shim, ja? Hajt, qau. Qysh unë kulla keqa? Peti tja bona. Këtë dhe pak, këtë dhe pak, këtë dhe pak. Mirësht, qëtu? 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 Qëtu të rusë bëthën tash? O, më kanë orë lofëra? Shka o të ukollë. Hajde dhe mo. Shujde që aty të rusë bëthën tash? Vetëm mos t'hini aj maknena. Po valla hini. Oki. Edhi kërc. Ure kishe thash me bo ma interesant. Oki. Ta shlargohem na. Iq mës tani. Sa vete e ni? Plota? Selama nena, kone shini pishukit. Ciao! Shkova në rrur posht, hajt. Peja tru si bëthën kleke kur së mza. Oki. Kaloj që t'ullën. Peja t'sknina nelk. Nice. Super unë gjitë. Peja t'sknina. Uff, që shumë, që gëtë, ha? Aja, nena të më lypë, unë e nena të ikë. A ti përbolë vetëm sa si këmë dollë. Tronë zbëthën që aty. Po dhe unë e ikë i polici, sa ma pse e mytën njerin. Desert, kryes, tëm. Hetë shpejt, largohëm. Ti ki piktujt, hetë, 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 ma shpejt. Ka dole, qëtësov. Qëtësov, babo. Uff. Largohë një piktuit. Kitë mos mi po kërkon që kjo shka u bo bërbat. Shok, qa qke për këtë video? U këputë këta të u përlo në mërzveti. Jo, kjo ashtut, jo aja ashtut. Po sarën me bo video në like. Shemi njemi në nesër. Ju doa shumë, pu që kini. Qysh jo? U këputën të u përlo, u këputën. Ok, u kry misioni me sukses. Ju doa shumë puqe kini. Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë po Telco Fiber Internet.